Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Angela e sot kemi një Q&A. Hold up, I am on my way, I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. Kemi të bëjmë Q&A që vjet të vlogmasi, kështu që ka kaluar një vit. Në këtë vit s'ka ndryshuar asgjë. Biles edhe pyetjet tuaja s'ka ndryshuar fare nga viti i kaluar, po nejse. Kam vënë pemën këtu, nuk e di po duket, shpresoj të duket. Edhe duhet të hapëm para se të fillojmë kutinë e Pandorës, ose më mirë kutinë e Huljes, se më pyetet Angela s'na i tregove, e keni drejt si u tregova? Tur. Sa hapëm kutinë? Kemi këtu si ju them gjithmonë një qese, se po don ta bësh dhuratë. E ke, të vjen një qese në vet. Edhe si gjithmonë ju them keni edhe kartën që të shkruani një urim të bukur. Që do më shkruaje ti për shembull, po do ishte për mua kjo, te karta. Të dua shumë, e kjo është dhurata ime për ty, edhe ta gëzosh. Rop, që mundove shumë për këtë kartën. Po tani unë shneta me mendu direkt. Ta papi don ti. Ju po bën po e tek ty. Dgjoni, juve mendojeni, mos ja fusni se kthej diko. Edhe brenda ka këtë, të gjën roz, që pastroni ato që ju arrin. Edhe kemi edhe letrushkën këtu që e bëjmë kështu. E ka gjithë gjërat e reja, se po ai i pëlqej dhurata, e donë dhuratë të dytë. Oh, ja, e gjën këtu. Edhe këtë arrim te pjesa kryesore. Tu kemi kutin, e cila është kështu. Edhe këtu kemi tadan! Zjova këtë unazën këtu, erdhi bashkë me letrushkën e vet, sepse thotë që po e hoqë këtë letrë nuk mund ta ndrosh, prandaj kujdes. Edhe kam zgjedhur numrin 13.25 italian. Është fantastike, u dashurova me këtë unazën kur e pash. Është kjo grerza, edhe ngjitur, do me thënë në gjithë pjesa tjetër e unazës, është ajo që kryon grerza, unë dashurova, edhe thash disa herë do e vete kjo dora, tu normalisht bëja ata të kuqen që kam marrë në Madagaskar, por, për kur nuk e da ata të kuqen, do e kem këta këtu, edhe më duket shumë e bukur, shumë shik, shumë elegante edhe bukur, kaq. E do filloj me këta Q&A, por para se të filloj, ti përgjigjem këtyre pyetjeve speciale që më keni bërë, çfarë duhet të bëni ju? Duhet të bëni një subscribe këtu poshtë, edhe një like po ju pëlqen të vitet. Nuk do përmend emrat, se mbase dikush më don të përmendë emri vetë, jeni të gjithë anonim pa merak. Më pyet shoqja ime këtu, cila është çmenduria më e madhe që ke bërë? Që hodha nga një aeroplan? Besoj që është mjaftueshme si përgjigje. Sa vjet që ke marr Milon? Milon e kemi marr 3 muajsh. 3 muajsh, a? Ashtu na than, pastaj nuk e dim sakt. Ashtu na than sakt, as ata nuk e dimin se ata e kishin gjetur në rrugë. Ke kunetër? Nuk kam kunetër njerëz. Klajdi është çun i vetëm, nuk ka as motra as vëllezër. Është kokra e familjes, ajo. Ajo. Sa kile je, sa e gjatë je. Tani, ky mua beti me kilet, nuk është unë kam 5 ditë ja u them, po ka merak që mundet dikush të vjetë në konfront, ose thuet. Në krasim. Bravo, mundet dikush të vjetë në krasim, edhe nuk është e sakt të vjemi në krasim, se çdo njëri ka tjetër metabolizme, tjetër tru, por në përgjithsi, nuk është diçka që më vjen turp të them, unë jam të 50 kilja. Kur marrë do një kile, shkoj 52, kur hum do një kile, shkoj 28, nuk është jam peshuar që të di fix në këta moment sa jam, po aty luaj unë, edhe për gjatësim jam 1.63, 1.63, si malet e Shqipëris, a që i gjatë jam. Si delet dhe shë thëhet. Angela, ke menduar të lesh Milon kur të besh me fëmi? Njërës, nuk lijen kafshët shtëpijaket që besh me fëmi. Kur merë një kafsh, e merë edhe do e kesh me vete deri sa jo kafsha mos jetë me. Për mua, Milo është si fëmi. Okej, nuk e krasoj kafshën me një fëmi tani, por nuk do me thënë që unë do be një fëmi edhe s'do ke Milon. Biles jam akoma me lundur që fëmija ime do rritet me dashurin e qenit edhe do mësoj të respektoj kafshët edhe çdo qenje që ka shpirt. Çfarë feje jeni? Unë jam ortodokse, Klajdia është katolik. Do me thënë pyetje 3000 herë për këtë gjë. Do me thënë jemi të dy pa gëzuar, do me thënë jemi të dy të fejes krishtere. Krishtere. Po Klajdia është katolik, unë jam ortodokse. Sa e ke bler kamerën që bën videot në YouTube? Nuk jam them se kur e mendoj mund të më shpirt. Kemi 4 kamera. 4 kamera, po kryesorja që po filmoj tani e madhja ka tuar më shumë se gjysma e makinës time. Po kemi rrit edhe 2 vjetë këtë nëse njerëzit thojnë ju bleni kamera pa kuptuar që ne kemi 2 vjetë që përruem. Ta shumë kolaj thua është kam ble këtë, po sakrificën që ke pa për me ble. Nese do kishe një jetë të dy, a do martoheshe për sëri me Klajdin? Dhe ty ta banë pyke, pëse më shumë. A do përgjigjeshe ti? Ja, përgjigjeshe. Përgjigjeshe ti më do martoheshe me
me mua? Ti, ti, du të ndigjo përgjigjen tani. Dijoni, unë mendoj që takimi me Clyde-in e lidhja jon është diçka që e ka krijuar vetë universi ose karma, le të themi. Kështu që besoj që e në jetë të dytë prap këtë burin do më sjell te karma, që është i vetmi burr që më duron, edhe më don kaq shumë, edhe më trajton ashtu si çdo burr duhet të trajtojë kuran e vet, me kaq shumë respekt e mirëkuptim. Edhe 1000 jetë të tjera të kisha, do martohesha prap me Clyde. Tani, po un plakje dhe u bëre buta, nuk do më thënë që s'do të ndaja. Te unë mendoj se te jeta tjetër, una do kisha flok, do isha i gjatë 2 meter, do isha i bukur, edhe do isha unë youtuberi. Edhe unë që do isha? Po të ishi i se kështu, që di unë. Ngjyra jote preferuar, ti, tani, mu përgjysh kush është ngjyra ime preferuar e kemi thënë disa herë në video. E zesh. Bravisim, që memorje. Ja kam shkruar këtu të dorë, se kam pa pyetje. A ke kopjuar do njëherë në shkollë? Jo do njëherë, disa herë. E nuk besoj që ekziston një njerëz që nuk ka kopjuar. Po më ke qenë në universitet edhe më ke kërkuar dorë që ta kam bërë unë atë projekti. Po ajo nuk quhet kopjim, po edhe në universitet kam kopjuar. Nuk ndryshon gjë, domethënë nuk është. Domethënë nga familja i mençur jam unë, i bie. Gjatë doli tani ky si konkluzion? E dim tani. Genius. Genius. Pallat apo shtëpi? Preferoj shtëpi. Shtëpi, 100%. Buxheti, aty vjen pallatit, se s'ke buxhet. Zihesh me komshit në pallat aty. Jo për ty. Se këtu po flasim për të paktën 1000 pyetje, mos them më shumë. Nuk e kam kuptuar nëse do të blesh shtëpi, sepse shpesh më duket sikur jemi duke u shprëngulur. Nuk jemi duke u shprëngulur. Jemi akoma këtu, po kërkojmë shtëpi këtu edhe 2 vjet. Sa kohë jemi këtu po kërkojmë të blejmë shtëpi. Por blerja e një shtëpie nuk është gjë kollaje. Dihet që nuk i kemi lekët që të blejmë shtëpi, do marrëm ashtu nga banka. Kredi nga banka. Kredi nga banka, nuk mundemi neve ta përballojmë blerjen e shtëpisë. Po nuk është ajo kryesore, kryesore është që duhet gjim i një shtëpi me standardet e jona, që na duhen paktën dy dhoma gjumi, i banjo. Një banjo kanë të gjitha shtëpit, nuk besoj që të shesim shtëpi. I sallon, i guzhi. Jo, nuk janë kaq kryesore, në harroj edhe një obor. Një obor. Për... Halli me shtëpin që nuk po e gjejmë njerëz, edhe kur do blesh shtëpin. Edhe janë shumë shtrejt. Kur do blesh shtëpin, do ju bëj një video për gjithë historinë tonë që po kalojmë për të blerë shtëpi. E çfarë kemi kaluar që të ngjelemi të gjithë pa fjalë. Cila është dëshira jote për këtë vit? Të shofprim. Ka marrë shumë mall se kam pa i parë janarin e kaluar, edhe po afrohet ky janari, edhe dëshira ime më e madhe është që të mbaroj e gjitha kjo, edhe të mundem të ikë në Greqi më në fund. Faleminderit. Çfarë? Çim pyete? Unë dua të ikë në Greqi thash. Po ti më pyete. Çfarë? Dëshira ime më e madhe, cila është? Kush është jeta ime dëshira jote më e madhe? Ne, jam tani nuk ka fat. Mos besi unë. Ma si ti. Të lutem mos besi unë. Kush është? Edhe unë të shoh prindrit e tu. Ta them kush është? Që të m'japin ndaj lek. Ta them kush është dëshira jote më e madhe? Të jap dikush një çek me 5 milion euro. Edhe po... E ndjej këte si munges. E ndjej. Po... Dëshira ime më e madha është që të bëj karrierën time, do me thamë. Po pres, kam shumë vite që po punoj, që të bëjmë i ditë drejtore. Po pres, arrit të 32 vjenë që drejtë që të hajë. Po më të thua është një si kur arrit të 6 jetë edhe jetë u vdek. E, po bara, unë kam qëtë. E di që nuk është pyetja kush e di, po e bëj. Si a bën me qimet e Milo, se unë vdiqa duke fshirë. Edhe unë shoqja ime vdiqa duke fshirë. Dy herë në ditë fshesën me karet. Kështu ja bëj. Si mund të marrësh guximin të lesh çdo gjë për të ikur tek Clyde? Është shumë e vështirë. Është shumë e vështirë, por futet logjika, edhe duhet të rritesh, edhe thua ku është jeta më e mirë, në Greqi apo në Itali? Edhe po do i krahasojmë. Në Itali jeta është pak më mirë, po flasim nga ana e punës, e shëndetit edhe këto. Edhe pastaj po, burri është i mirë, se gjithmonë po burri është i mirë, ta bën pak më kollaj atë shprënguljen nga familja, nga shoqëria. Se mendon që vërtet bëre një sakrificë, po e bëre për personin e duhur, se po burri nuk është i mirë, ti bën sakrificë? Edhe nuk është person i duhur, pastaj pendohesh edhe Po barabar, kur do në të shkosh në Greqi, shkon në Greqi, nuk të ndalon asë një njeri. Përveç koronat. Përveç, po mirë, lerë pandemin, heshin pandemin. Po. Të kam ndaluar ndo njëherë. Po jo pra të them, po burjo shimirë të aletëson okay. Këte. Ke, po kryojmë bashkë një punë. Se YouTube-i po bëhet një punë, themi të drejtën, që edhe t'jep mundësi të lëvizesh, mos të kesh në kokë asnjë njerëj, pronarje vetvetes, apo jo? Tamam, fole, të lumë gojë. Janë gjithë këto aspekte, si më thanë që t'ka kriju burri.
Ai buri mirë? Mund të vazhdoj të mirë. Petur shumë qarë kam studiuar. Kam baruar një universitet në Athin, shtetëror universitet. Nuk ekziston si deg në Shqipëri fix. Ka të bej me bibliotekat e muzeet. Do me thëmë, unë punoj në bibliotekat, në muzeet, edhe ku doj që ka, si quen ato, arkivio, si quet në Shqipë arkivio. Arkivolet. Ato, jo arkivolet, rizë arkivolet, janë ati ku putet i vdekurit. A, nuk janë ato. Po shtu thët në një italisht arkivi për këte? Arkivi për jo arkivo... Lerë, e qaf, lerë. Po mirë... A behet nervoz Klajdi thot do njerë kur i hargjon leket pa kuptuar a i? Atër, Angela ka diçka të keqe dhe diçka të mirë, fillëm nga keqe. Të gjitha të mirë e kam. Fillëm nga keqe, i ka duar të shpume. Qysh nga fillimi që e kam njoftu. Tjeshtë, dikur blente me kile, tani marovi me blen me kile, blend me cilësi, paka shumë. Kush ishte me mira tani? Me kile apo tani që blej gjara pak më të cilësore? Përmendimin tim tani, se pak të jep një zidhe ma shumë, kurse shpar blej kot. Ju se tani blen plot, eh? Kot blen edhe tani. Gja ma e mira është që... Ta thot për para, ta thot troq. Thot vjen, thot aty. Ndi gjo zemër, mo më bërtit, mo më thirë, po ta dhe për para, du t'je me qep, e bleva këte, e argjo vali. Edhe ikën pastaj, e t'len aty kok, edhe t'irin e mendoesh. Thu, ta raf, ta vra, që ti baj, ma tha, nuk kam që ti them. Edhe ashtë përmendimi tim gja e ma e mirë, pastaj unë japë një budget muj për muj, edhe menagjon budgetin e vetë. Shkon që t'mon poshtë budgetit, po ja kam dhanë tullur kastile, që e dhja se dhe shkon të poshtë. Gjigjo, unë a vetëm një përgjigjet kam të kjo. Haters gonna hate, bitch. Jam rëzit me i lundër që kam gjetër borin më pëdall se vetja, ka që ti të... Jo, pa e forta, kur bashim atë kontrakt, që kemi baj kontrakt, unë e Angela, atë e një thoja, du t'ja pi 100 euro muaj. Prit ta mendoj! Do një 100 euro muaj, o ishte 5 euro njafë. Nuk e di, prit ta mendoj, ja, po ta them, prit. Edhe rin të mendoj, atë. Nuk e di, ku do të ma fuzësh, nuk e kuptoj tani, prit të baj më gërin. A përdor tamponin, apo veç pac kur jenë në ditët e tua. Atërën, kur kam ciklin, përdor ato pac. Tamponin mund të përdor shumë rral në behar që mund të doa tik në plajsh. Jo që do hy branda, po tua që të vesh për shumë ato bikinin që të nëzijem, shu që nuk do jetë bukur me pac, po shumë rral. Më japën bezdim. Që t'ju thep? Më japën bezdim, nuk i duroj. Po njof njerës që i vene dhe janë super rahat, thjesht, ku janë prindrit e Klajdit, a janë gjatë dhe ku jetojnë? Për sëri me prindrit e Klajdit, sa doj herë që unë të përgjigjem, gjithmon kam një pyetje për prindrit e Klajdit. E kuptoj që vinë edhe personat të reja në kanal që nuk e njofëm, pra ndaj po e theme dhe njërë këtu. Prindrit e Klajdit janë gjatë, jetojnë. Jetojmë këtu një Itali, që është jam një mosh e madhe, që nuk e kuptojnë konseptin e YouTube-it, që t'je në rehat të dalën para kameras të flasin njërën tjetën, për shumë të prindrit e mi, jam pak të rururu, si unë. E dini, molla do bjerë poshtë temës të mollos, po, po, si e thotë? Nejse, lereni, jam pak ashtu, e kuptojnë një ndryshë, jam më të lirë shumë, prindrit e Klajdit në kanë kërkuar, brenda mundësive, t'i lem rehat, që kur bëjmë video, ta bëjmë video, vetë kur do jemi, ma ta nuk do bëjmë video, edhe kjo ndot, nuk duan që të flasëm për ata ta videon, edhe ne duhet ta respektojmë dëshiren e tyre. Kjo është e gjitha, nuk ka në i mistera të mbrapa, në i magji, në i gjë absurde, të madhe, fantastike, që neve po ju më qefëm. Thjesht duhet të respektuar dëshira çdo njeriu. Edhe njerëz të tjerë që ka Klajdi për shembull kushurim këtu në Itali nuk dalën para kamerës sepse takohemi, sepse nuk duan, nuk e kuptojnë, kanë siklet. Do i detyrojmë tani jo dil para kamerës të cisben. Tani kur gjen njerëz turururu si ne, prindrit e mi, motrën time, anën me nikun, dalën. Të tjerë që janë normal pas domat. Kur ke qenë e vogël sa vjeç mendoje se do martoje? Kur kam qenë e vogël mendoja që kur të bëjmë 18 do kem super karrierë, do vishem me taka me Louis Vuitton, Chanel dhe do ikte zyra edhe të gjithë do më shohin dhe do thonë oh ça tipe është kjo fantastike pa par. Në realitet kur vajta 18 vjeç i kërkoja 10 euro në javë mamit që të mund të marr një kafe. Kur isha vogël mendoja që do martohem shumë e madhe, moshën 35 vjeç, që nuk ka shumë e madhe, po e kupton, mendoja 35 vjeç aty do martohe, e që do bëj një dasëm kështu të vogël me shoqëri, me parti, me njërën me tjetërën, diku aty erdhi babi ime më tha, o, një çup ka babi të madhe, e kam rritur, këto dy duar, e kam punuar, e unë do ja bëj dasëmën tradicionale, sepse do i respektoj njerëzit që na respektuan. Edhe ti si ti thuash babi, ti thuash babi jo, s'mundesh se, e as edhe i mirë drejt që s'mundesh ti thash, jo, kështu që... Dasëm tradicionale në moshën 23 vjeç. Sigur? Para 2 vjetve po,
23 isha vallahi. Çfarë mendimi ke për lidhjet në distancë? Tani po i bën pyetje një njeriu që martesa e vet ka filluar me lidhje në distancë e cila ka duruar 4 vjet. Nuk janë pak 4 vjet njerëz. Por un mendoj që bëhet. Por është shumë e vështirë, është shumë e vështirë, edhe duhet të dyet palët të jenë të rritur, edhe të jenë të sigurt për atë që po bëjnë, edhe për atë që duan të bëjnë. Unë e Klajdi jemi prova, domethënë që kjo gjë funksionon. Thjesht është shumë e vështirë të funksionojë sipas mendimit tim, edhe neve kur ishim në lidhje me distancë mund të ziheshim e të griheshim çdo javë, se unë kisha nervat e mia. Isha larg, nuk e shifnja, a i punonte, s'kishte kohë gjithë ditën të merret me mua. E thosha, ku është, çfarë bën? Pastaj kur dilte unë si njëja shokët, e thosha, ore, ku janë këta shokët, çfarë bën ky? Ku del ai? Edhe një mentalitet shumë ndryshe grek që jam me italin. Këtu dilnin shumë ndryshe në krahasim si dalëm ne në Greqi. Isha grifsh. Vazhdoje jam grifsh. Çfarë mendimi ke për vajzat që bartin shami? Hijab, bartin, veshën, që mbajnë, po thua. Që mendimi të kem, besojnë që duan të bëjnë, këta i do i bëjnë, çdo njeri është lirë të bëjë atë që duan. Zgjidhja e tyre. Zgjidhja e tyre, çfarë, jemi të gjithë një lloj, thjesht, ba, këto vajzat kanë zgjedhur që të kjo besojnë dhe këta duan të bëjnë për veten e tyre. Ne nuk kemi qef ato që duan të imponojnë mentalitetin e tyre, atë nuk kemi qef. Po, po, ajo. Po çdo njeri mund bëjë çfarë të det me veten e vet, me trupin e vet, me fejen e vet, e ash i lirë. Cila është dhurata me e çmuar që të ka bërë Klajdi? Wow, qa pyetje! Me e çmuar. Me e çmuar. Me e çmuar. E çmuar. E çmuar, që më thënë e çmuar. E preciosa. Cila është? Mendoj milë. Kjo është dhurata me e çmuar për mua. Në me thënë mund të më këtë blerë gjëra shumë të shtrejta, po si milë nuk ekziston asje. Cili është shteti ose qyteti që e keni ender ta viziton? Kam shumë qeftik në Egjipt, edhe ti. E janë shumë për mua, jo veç një. Po themi numëri një të thoshin ke budget 10.000 euro që të bësh një udhtim, nesër. Ikë në udhtim kudo që të jesh. Kush do ishte ai vend i parë që do zgjidhe? Peru. Egjipti, Peru, Meksika. Po mirë këtë. Japonia. Jo të gjitha, një duhet të zgjedhësh, më zgjidh një. Them se Egjipti do ishte e para. Peru, mendojon, që është më lartë, se në Egjipt mund të shkojmë edhe vetë me lekët tona. Jo, tani më po flasim për distancë, për dëshirë po flasim. Për dëshirë. Egjipti po është një vend shumë i fortë, edhe unë që kam studiuar për këto gjërat, njerë, dua shumë të shkoj edhe shpresojmë të jetë udhëtimi jonë i mjaltit. Shpresojmë, kur do kemi lehtë. Nëse po do një agjensi turistike të na çojë deri në Egjipt, neve do pranojmë me gjithë qefin më të madh që ekziston. Po jo ti blen biletat, e se na dërgojnë biletat. Na shkruajnë na dërgojnë me shumë kënaqësi, duam t'ju bëjmë ofertë, paketë, jo, nuk na duhet paketa, na duhet pa paketë. Nëse do të kthej e kohën pas, çfarë këshille do i jepja Angelës? Bukur kjo. Dua të çaj tani. Pse? Nuk e di. Më duk shumë emocionuar se si pyetje. Kur ke filluar për shembull gabimet që ke bërë në YouTube? Unë mendoj që ato ishin gabime që duhen bërë. Në YouTube edhe në jetë, në përgjithësi mendoj që gabimet që kemi bërë duheshin bërë, që të mësojmë. Wow! Nuk e di çfarë do ishte. Wow! Ta jap unë një këshill. Jo, ishte çfarë këshill do jepte Angela vetes, jo Klajdi. Angela, se ti do më thoshe mos harxho lekë, e di. Të gjithë e dim kjo do ishte këshilla jote. Ma si e kape më e dom le pa fjalë tani. Do jepja vetes si këshill të bëjmë më herët pak më shumë independent. Ti kisha marrë guximin të ngjisja makinën më përpara, ti kisha marrë guximin, nuk e di, të bëja diçka për veten time më përpara, për shembull të hapja kanalin e YouTube-it kur isha jo 15, po kur ti isha 17 ose 18, ta kisha hapur atëherë, mos e kisha vënuar kaq shumë, pse e lash kaq vazhdore. Këto do ishin këshillat e mia për veten tim. Pastaj gabimet duhen bërë, se nga gabimet mëson njeriu. Pastaj unë s'kam bërë kur gabime në jetën time. Është për t'u thënë edhe kjo. Mbaj qefi që mu nuk më pëtë fare, unë që egzistoj. Po të është Angela! Po mirë, ti këthe edhe të mu për shemë. O shpirt, o kolona e shpis time. Nuk ta them. Po pse bën si unë tani, ha? Ta kuptosh që mu i më. Qa këshille dhe i po Klajdit e vogël që ishte bjond me leshka deri këtë? Shilla që dhe i pja Klajdit ishte të studion të ma shumë, të hap të ma shumë trurin, se kjo gja mund të ndihmon të ma shumë në jetë, të shkoja të një shtetë huj të mësoja sa ma shumë gjua, sa ma shumë eksperienca. E fundit? E fundit, tani se nuk e di sa orë do ke dalë kjo video, pyetjet janë pa fund, po ju pëlqevi kjo video, edhe doni që të përgjigjemi në pyetjet të tjera, ma shkruani te komentet, edhe do bëj një video tjetër, për shembull pas nesër do bëj një tjetër Q&A, po ju pëlqejnë shumë. Çfarë të bën ty të jesh kaq person pozitiv? Atëherë, unë në përgjithësi vetë nga lidhja ime kam qenë pak kështu.
Se nuk është vetëm pozitivitet kjo gjëja që kam unë, është psikopati e grumbullume brenda një njeriu, psikopati me dukem, që hec, rrugë, i lirë. Kështu. Por ja pozitive të cek, mendoj, jemi mirë, kemi shëndetin, them, do zgjojmë sot edhe është një ditë. Është një ditë që nuk do ekzistoj me, që nuk do mundem të kthejmë aty mbrapa. Edhe po do duhet atë ditë ta mbaj mend si një ditë të bukur, sepse çdo ditë që kalon nga jeta jon, po afrohemi sa më shumë. E shumë makabre kjo që do them, po i afrojmë i vdekje sa bash a bash. E di që duke disi, po jeta po kalon shumë shpet. Nuk e di kur kaluan 2 vjetë që janë këtu. Po, jeta është një eksperiencë unike me pak fjallë. Jeta është një eksperiencë unike dhe duhet ta kalojmë sa më bukur. Se kur në futet ai depresioni, edhe ajo boboj, nene, oj e zeza unë, nuk ekziston kjo gjë. Njerëz do jenë momente që do i mbani mend në jetën tuaj e do thoni pse ja kam bërë të gjë vetes, pse jam sikletosur, na dalen edhe rruga, ta dini, plakemi para kohe, nuk është gjë e bukur kjo. Prandaj mendoj që sa jemi mirë, e kemi shëndetin ton, edhe mos kemi lek, e mos kemi shtëpi, e mos kemi rrobat, firmato të fundit më të mira, duhet të jemi pozitive, të qeshim për ato që kemi. Edhe unë dua të qesh sepse kemi njëri tjetrin, unë kam Klajdin, ai ka mua, edhe çdo gjë do shkojë mirë. Do shkojë mirë. Edhe korona do ikë, do vi dita që do ikë, do e përzim se ne jemi më të fortë se korona, edhe kur do ikë korona, do shkojë edhe do marr gushi fort mamin e babin e Leanën kshu, do i bëj kshu gjithë kondori kshu me ata, edhe do mësoj, vendosëm pas koronës që do mësoj të bëj edhe lakror. Po, ja, korona bëri një gjë të mirë. Bën taj Milo lakror. Han drasat Milo, jo më. Kjo ishte video për sot, besoj të ke dal pak si shumë e gjatë. Juve që keni ndenjtur deri në këta pikë, më bëni hashtag lakror. Hashtag lakror, bravo buri që e mendove. Shumë faleminderit që më ndiqni, jeni fantastik si gjithë. Shumë faleminderit që jeni kaq njerëz të mirë edhe poshtë komentet më shkruani gjëra të bukura edhe shumë ju dua edhe keni edhe humor. Sa nga ju keni humor fantastik. Un po ju le këtu. Edhe neve do shihemi si gjithmonë te video radhës. Mua.